Mirëmbrëma Xhiro me Syçin. Sonte kemi një të ftuar kontravers që ka qenë gjithmonë në atë vitalitetin, në përleshjen me atë rutinën dhe me atë formalitetin në përgjithësitë medias dhe politikës. Një zë i veçantë, po që i ka munguar çuditërisht medias, që është edhe ajo e kontrolluar, si gjithë kontrollet që i ka në Shqipëri, ajo që ka vuan Shqipëria sot nuk ka individualitete. Bijem apo s'bijem dakord, Arjan Galdini është individualitet. Shumë faleminderit. Nuk e di e meritoj këtë fjalë, por shumë faleminderit. Arjan, ju jeni autori i librit Neo-shqiptarizmi dhe keni filluar nismën Pakti Kombëtar i Urtisë. Me dy fjalë për librin tu që fatkeqësisht nuk e kam lexuar dhe s'du të bëj si ca gazetar që thresin për librin dhe nuk kanë lexuar librin në siklet. Jo, të kërkoj ndjes se nuk e solla, por rutina e ditës më bëri që mos kisha dot mundësi të shkoja në zyrë para se të vija këtu për ta sjellur, por ta premtoj që do ta sjell shpejt. Unë kam këtu timin ta jap. Kush ka qenë ideja ime? Ideja ime ka qenë shumë e thjeshtë. Përfshirja ime në jetën politike, në jetën publike, edhe në jetën akademike, më bëri të kuptoj themelet që mbajnë sot këtë realitet politik që kemi në Shqipëri. Themeli parë është asgjësimi i mendimit. Themeli dytë është asgjësimi i historisë. Dhe në të gjitha kuptimet, historisë politike, historisë akademike dhe historisë njerëzore. Dhe këta kanë ndërtuar atë që quhet një realitet virtual, i cili qëndron mbi narrativën që këta prodhojnë propagandistikisht. Dhe është një shprehje që më pëlqen shumë dhe e përdor shpesh. Dikur skllavëria kishte prangat, kishte zinxhirët. Sot skllavëria është tek narrativa. Pse është tek narrativa? Sepse nëse dikur ty ata të mbanin peng, të mbyllnin gojën, të shtypnin me pranga, me narrativ ti i mbyll gojën vetvetes, sepse i gënjur, i keq formuar. Dhe këta kanë ndërtuar narrativ dhe çfarë po ndjeja unë në përpjekjen time për me dhënë kontributin që t'jap aq mundësi sa mundem unë për me ndryshuar gjërat në Shqipëri. U po vjen re që njerëzit nuk e kuptonin. Pra kërkonin ndryshim dhe kur ti u shkoje përballë thonë ja ku jam ndryshimi, si s'doli një, më thonin. Njerëzit thonin, ora duhet ndryshoj, duhet ikin hajdutët, ti shkoje. Se edhe ti një llokën do. Po është ajo thënia për të thart ajo që the pak përpara, skëllëvrit urrejnë më shumë njerëzit e lirë. Njerëzit e lirë, po ti shko dhe thu. Sepse nuk ka fuqinë për të dalë vetë dhe. Po lirë dhe dikush e bukura. Unë e vija re këtë që kishte një paradoks shumë i madh. Njerëzit thonë dum ndryshimin dhe kur ti u shkoje përballë në fshatra, në lagje, thonë po hajde, bëhemi bashkë për ndryshimin. Po kjo punë kërkon nder, kërkon karakter, kërkon rezistencë. Po. A ke lek? Do në hapësh në lek? Dhe kjo gjë mua më bënte të vuaja shumë brenda vetes time dhe thash prit pak. Ore, mos kemi një problem në ADN kulturore në si shoqëri? Unë mendoj që po. E kemi. Por nuk është faji, është faji atyre që na kanë qeverisur. Do ta them dhe konkluzionin që unë kam në veten time. Atëherë unë vendosa dhe mora të gjithë autorët, nga Sami Frashi tek Faji Konica, nga Broko Mërxhani tek Kris Majloku, të gjithë autorët e viteve 900, fillimit viteve 900, 1920, 30, të gjithë autorët. I lexova dhe unë pash që ore ne nuk na kanë munguar mendimtarët. Ne kemi patur mendimet dhe kanë thënë gjëra të mrekullueshme. Për shembull, Sami Frashi tek Shqipëria çka ç'është çdo të bëhet. Thotë ore, ne na duhet një Shqipëri mendonjëse. Ajo është një traktat qeverisës. Ajo është pra. Ajo nuk ka nevojë fare për kushtetut, Shqipëria s'ka nevojë fare për ligje, s'ka nevojë për programe. Merr librin e Sami Frashit, Shqipëria çka ç'është dhe çdo të bëhet dhe ti e bën Shqipërinë lule. Po. Ta them unë, ai është libri themeltar. Dhe lexoja Branko Mërxhani që shkruante për neo-shqiptarizmin. Dhe unë e huazova termin e Branko Mërxhani sepse këta e kishin varrosur si term. Por jo neo-shqiptarizmi për idenë e një shqiptari të ri, pra të njeriu të ri. Po neo-shqiptarizmi për idenë e një rinisjeje të re. Pra gjen traditën, merr elementet më mirë të traditës,
i harmonizon, nuk i vendos në konflikt me modernitetin dhe i bën eficiente, efektive, jo duke rënuar karaktere, por duke ndërtuar karaktere. Jo duke rënuar vlera, por duke ndërtuar vlera, duke theksuar vlera. Jo duke krijuar projekte, por duke ndërtuar parime. I pash dhe thash, ok, prit pak, se unë këta duhet i marr, të gjithë të autorë, duhet i sjell dhe tuar i sjell shqiptarëve se ua kanë fshehur. Ore, cili nga... Arjan, këtu nuk jam dakord, ua kanë fshehur, apo nuk kanë interes shqiptare, se sot ua nuk kanë fshehur tek shkolla. Ti ke të drejtë, po nuk e dakord. dim, po ua kanë fshehur tek shkolla, tek libri. Ja sa emisione ke ti për kulturën? Nuk Në televizione. Nuk të vinë. Jo, në televizione. Zero. Pra, Zero. dhe një nuk e din. Ore, edhe ideja ime, më falë që më të këtu ka qenë që për të bëjë emisione për kulturën, për artin, për probleme sociale janë, nuk e njerëz, nuk zje njeri me folë. Po sepse e kanë krijuar tani. Duhen vetëm politikë. Tani shoqëria shqiptare është zotin se nuk ka e para një herë, më falë se ju Po, s'ka gjë. e para, po të bësh emisione të tilla, kemi provuar, nuk të klikon njeri, nuk ka njeri, duan sherr. Po, du të Ja ka mos i të kape me grusën e dy, shkon 1 milion like, o Raf de Maria me Po hajde futit shame, se kështu bëjmë ca klikime. Siç e bë. Shiko pak, problemi është tu, jam dakord me ty, por ne kemi arritur tek pika që disa them kohët komunizmit ti ke pas libra ndalu dhe ne i kemi lexuar. Domthon ai që ka dëshirë, ai që do të di, ai e gjen rrugën. Nuk ka interes, kjo më çudit mua. Padyshim edukimi shkollor ka atë të vetën që i ka shkatërruar. Po. Them se nuk ka. Kurthi që na futën këta mbas 90-s është nga mungesa dhe në mungesë njerëzit gjejnë, po të themi, të gjitha shtigjet që ta përmbushin sadopak mungesën. Këta kanë kaluar tek tregtësira e ngopur. Po. E kupton? Dhe ti hidhi sheqer sa dush, nuk tretet më. Nuk kaq. Ka që kanë bërë tregtësirë të ngopur. Është një term që unë e pëlqej shumë, quhet tirania e transparencës. Çfarë është tirania e transparencës? Është fajtikisht mënyra më e sofistikuar e një diktature të bardhë. Pra ai nuk është se ty të heq informacionin, por ai krijon një oqean me informacion, me rrena, me konspiracion, me idiotliqe, me banalitete, me vulgaritete, edhe pastaj aty ti e ke dhe informacionin e duhur, por nëse ti nuk ke metodologji, është si të të hedhin në oqean dhe nga e di ku do shkosh. Pra si do e gjesh ti të duhurën? Kjo quhet tirania e transparencës. Po kjo son kam jetuar kjo është edhe në Amerikë. Po, ky është fenomen global. Është fenomen global. Por çfarë them tek libri për shembull? Unë them këtë gjë që patjetër që ne do vuajmë gjithmonë edhe ndikimin e fenomeneve globale. Pra nuk duhet mendojmë se jemi kërthiza e botës që vetëm na ndodhin. Që ne e mendojmë shumë këtë. Jo. Por ama duhet pranojmë një gjë. Që ne gjithmonë kur ndodhin zhvillime të mëdha globale, ne jemi 100 vjet mbrapa dhe bashkohet primitiviteti me fenomenin e kohës në botë, në modernitetin dhe bashkohen dy pikat më të këqija. Më kujtove Pater Anton Arabin. Po, ai thotë kështu. Po, patjetër, po sepse ai shkollë tash se mbaj mend me kam aty po për edhe them Marian si ka mundsi në atë kohë kemi pas një se ne flasim sot për elitë, por nuk e di që mas luftës dytë ne, unë nuk mendoj që ne kemi prodhuar elita. E di çfarë thotë tek filli i peshtafit Pater Anton Arabin kohë ne kemi pas një mini minorancë elitare që kanë menuar për këtë vend si statuve për Berxhanin, Sami Frashi, Atfishta, Prisma Loku, gjithë më. Por atë Zef Valentini ka bërë 20 vepra antropologjike që dhe sot nuk i bëjnë dot shkencëtarët tanë. Çfarë bëjnë sot si se e ke Akademinë e Shkencave? Pra, si ka mundsi ne mas nëse mirë diktatura, po mas 90-s ne u shpërbëm fare më. Edhe e bën qëllimisht. Edhe është e bërë qëllimisht dhe konkluzioni im është që neve nga 1912 pa një teori konspirative mendon se kanë dorë shërbimet e huaja. Unë jam i bindur që elitat shqiptare me shërbime, pa shërbime, nuk e di është çështje shërbime sa çështje pagesash, mercenarizmi. Që e kemi ne, na dënën tonë edhe mercenarizmi. Por unë di që nga 1912 këte elitat shqiptare si kanë shërbyer kurrë interesit kombëtar. Ja një pyetje për shkakun që unë kam ngritur dhe në libër. Ore si shpjegohet që në 1912 ne shpallëm pavarësinë apo jo? Po ta them ty për herë të parë publikisht. Nuk e kam thënë kurrë, e kam thënë tek këndi jemi shpresës, po ty po ta them publikisht në media. Në 1920 ne mburremi që bën kongresin e Lushnjës që bën dhe qeverinë e parë demokratike apo jo? Bëm Ahmet Zogun mbret,
kryeministër, 27 në president, po pra, i bëm të gjitha. I kishim të gjitha burrat mënxur që kanë futur në libër. Ore si shpjegohet që asnjë burr i mënxur nuk tha që ore na duhet një universitet. Se ke mër. Hidhu përpjet, nuk e ke. E të mërshme. Unë e kam kërku, kam thënë. S'm ka shku në mend, po kjo tregon shumë për ne. Po kjo pra është gjëja dhe prit se kjo është kritika ime që kam për ta pastaj. Sepse këta gjithë kishin studiuar në Austri, në Itali, në universitetet më të mira të botës, në Francë, më të mira të botës, më të mira në Amerikë. Në Amerikë, në Greqi, në Po, Beograd, më të mirat. Po, po. më të mirat kanë studiuar dhe nuk thanë ore të ndërtojnë një universitet, më. Vdisnin gjithë bënin ministri, më. Të kapnin na e gjë, më. Edhe kanë kapë, dhe korrupsioni nuk është... Po, pra po, kush nuk u bë pjesë e korrupsionit e përzun. Pastaj vim tek shoqëria shqiptare, që Sami Frashi e kërkoi atëherë me ngulm që të ndryshonte. Shoqëria shqiptare, a e kishte Gjergj Fishtën atëherë? Po. A e kishte Patër Anton Arabin atëherë? Kë zgjodhi? Ahmet Zogun. Ahmet Zogun. A e kishte Ismail Qemalin? Kë zgjodhi? Esat Pashën. Haxhi Qamilin. Unë e bëj pyetje valla, po mirë, ti e kishe Mithat Frashin 44, pse zgjodhe Enver Hoxhën? Ora e kishe Ismail Kadaren. Shahe sa dush, po ishte intelektual, pse zgjodhe Sali Berishën? Po mirë, dalim ke për ndjekura. Ora e kishe Pjetër Arbnorin. Ishte shkrimtar më valla. Jo, unë them që Sali Berisha nuk u zgjodh. Sali Berisha edhe gjithë ai dhjetor, unë mendoj, po tash ishte sigurimi, e kuptoj atë, jo vetëm sigurimi, po nga komiteti qendror, ajo zbriti strukturë jam dakord për të pensione, domthon nuk ta kundërshtoj fare, jam 100% dakord me ty. Por ama nuk mund ta mohim që ka patur një moment kur njerëzit edhe mund të vendosin ndryshe. Pra 92-shin, 93-shin, ato fillesa, sepse këta nuk ishin kaq sigurt në fillime. Ora se votonte njëri Pjetër Arbnorin atëherë. Po se ne si popull nuk e donte më. Gjithmonë i jemi mësu, jo të votojmë me ndërgjegje, po çfarë na japin. Kujto Partinë Socialiste për shembull. Ti mund të biesh tani mund të bim debat sa dush për çështjen ideologjike, çfarë profesion ideologjik është ata njerëz. Por Partia Socialiste në vitet 90, 95, 96, 97, 98, 2000, të lodhej goja duke thënë profesor. Tani kjo është e vërteta. Sot kemi artizë. Po, mund të kemi inat sa dush për produktin politik që ata kanë dhënë, por nuk mund të thush që s'ishin profesor. Sot ti ke vetëm Çuplina dhe djem që ti si një nxjerr nga xhepi i vogël Edi Rama si të dojmë. Të dy krah, pse krau tjetër që. Mirë, po ta thash pra krahun tjetër. Ta thash që ka kryer punë krau tjetër. Ka mundsi. Por shive edhe ky pra. Pra ne ti ke një simetri të deintelektualizimit të partive politike. 100% jam dakord. Majtas, djathtas, në qendër kudo. Shiko partitë e reja, po ta jap si shembull. Prap, se njerëzit, se ne themi ndonjëherë ore ç'a ndodh këtu. Po njerëzit nuk kanë mundësi të kuptojnë dikë i cili pretendon se është i ri dhe përdor të njëjtën stilistik, të njëjtën metodologji dhe të njëjtën gjuhë që përdor Sali Berisha me Edi Rama. Por këtë lapa e kam thonë. Sali Berisha i vogël. Po, se di si e kanë profilaktik lapa, si e kanë nuk e di si e ka. Por e di. Por shiko profilaktikun për shembull. Profilaktiku është në shesh. A e kupton ti që kjo është skandaloze ta mendosh? Unë kujtoj që kur thuaj që njeriu që në lashtësi vendos trupin si sakrificë, trupi vendosej kurban për një ide të madhe. Pa. Pra dikur ishte kurban që të shpëtonte shoqërinë. Pa. Më vonë pastaj u bë hero, pra njeri që jepte jetën, luftonte. Vaslav Havel, dogje vetën për një ide të madhe. Pra njerëz cilët pranonin burgun, pranonin vuajtjen, po për një ide të madhe. Për një kauz të madhe. Kur ti vendos trupin për PR, për marketing që ti jesh çdo ditë në media, të pushtosh sheshin, të ngresh tezgën para kryeministrisë. Dhe gjithçka që thua ti pretendon që është ideali i madh, po ti thua jemi kundër hajdutëve, po kjo s'ka kuptim. Çdo më thonë jam kundër hajdutëve. Torozojmë hajdutët. Po kjo s'ka kuptim. Kjo nuk është kauz. Kjo është parull. Kauza është kur ti qëndron, por kush është një ide e madhe. Një ide e madhe, më çfarë do bësh ti për këtë vend? E kam bë pyetje.
Mo lene këto. E para tingave, dhe e dyta, çfarë do bësh molla, se ti denoncon hajdut. Sheshi i thon tash. Tani se do të them këtë dhe pastaj do të them dhe ku ngjasojnë me Berishën dhe me Ramën që janë njëllë dhe prandaj njerëzit bëhen konfuz. Ky thot kauz është kundër hajdutëve, trozojmë hajdutët. Kjo s'është kauz, kjo është parull. Unë nuk e di që është kauz kundër hajdutëve. Pse di? Hajdut kanë gjithë Kjo është ndjeshmëri, jo, kjo është ndjeshmëri. Pastaj po tym tek niveli parimor, sepse nuk është kaos. Parimisht, ore, prit pak, ti ke prova kush është hajduti? Sakt. Në qoftë se është drejtësia që po vepron, ti pse I futesh në përkëmbë drejtësisë? Pra, janë shumë gjëra që pastaj fillojnë të shkallëzohet, bëhet kaskad logjika. Por çfarë ndodh në politikë? Kur ti vendos trupin për sakrificë, për PR, për tokë xhanun dhe për të patur protagonizmin tënd politik dhe mediatik, atëherë kjo quhet prostituim politik. Përdorimi I trupit është prostituim politik. Arian, dhe të gjithë partitë e reja, thojë që janë më të vjetra se të reja, janë më të vjetra se të vjetrat. Unë mendoj që të gjithë nuk kanë, kjo që thatë ju, nuk kanë një ide si do ta bëjnë këtë vend, po është vetëm prostituim politik. Prostituim por çfarë bën ata? Për të marrë llokmën, për të hyrë deputet, kaq, sepse ata kanë një platformë. Se mirë më kjo që thotë ju, ja kam thonë pikërisht këtij tikut. Ore mirë, dakord, hajdut. Si ka emrin se unë ngatroj gjithmonë. Adriatik. Okay, se ngatroj. Se nuk profilaktik. Se nuk ma bëj hallall, se nuk e di, se nga që nuk ndjek media dhe nuk e di. Edhe tash të gjithë kur I thu hajde valla që u vit ty mrapa, lene me këtë smamush mendjen ti ky hajduti. Çfarë ideje ke ti për Po s'kan pra. S'kan ide, s'kan platformë, s'kan strategji. Tu vim te konkluzioni. I dashur Ilir Demaliej. Ti je një qytetar I jashtëzakonshëm që bën përpjekjet e tua që të kontribuosh tek liria e mendimit në këtë vend. Por në qoftë se një njeri ndryshon vetëm dialektin, moshën dhe fytyrën, por përdor një fjalë të Sali Berishës të 90-s. Pa, 90. Është një fjalim. Ai ka thënë njëjtë. I njëti fjalim përdorte Edi Rama kur ishte në opozit 2005-2013. Poshtë diktatori, të rëzojmë diktatorin, poshtë qelpsirat, të rëzojmë qelpsirat. Të njëti fjalor përdorte Sali Berisha nga 2013 e këtej. Të njëti fjalor përdorte Sali Berisha 90-92 kur rëzoi Fatosnanon dhe kur rëzoi dhe qeverinë teknike. Të njëjtin fjalor përdorte Partia Socialiste dhe Fatosnano edhe para se të hynë në burg dhe mbas hyrin në burg. Të rëzojmë diktatorin. Pra ç'a bëjnë këta? Këta bëjnë atë që quhet pilikunçe e qelpsirave. Pra sot je qelpsir në pushtet dhe kur unë jam në opozit, unë mobilizoj njerëz duke thënë protest, poshtë qelpsirat. Pastaj kur të rëzoj unë ty, bëhem unë qelpsirat I bëhesh I miri. Është si puna atyre që e morën vesh, e mbamën atë modën para ca vitesh që e qepnin dhe bëheshin të virgjëra prap? Po. Edhe këta po dolin në opozitë është kur ta qepësh, është i virgjë. Arian, për unë gjë shumë interesante. Tash, megjithatë, këto të qepin sa dush janë shkep që nuk ka zot që I qep më. Po problemi është kemi ardhur këtë pikë se kjo poshtë qelpsirat. Ti ke keqja më e vogël që është teoria e Lubonjës. Ti ke keqja më e madhe të vidhe më e vogla. Unë njëherë kam pas debat me te dhe I thash, mor fatosi dhe intelektual. A ka një moral? Ti si njëri I lirë, pavarësisht ke, a ke një moral kur thot hike, se ne këtë kemi provu. Hike keqja më e madhe që të vi më e vogla. E vogla kjo që thatë ju bëhet e madhe, shkepet më keq. Kjo vje prapë. Do vetëm pilikunçe pastaj. Po, pilikunçe. Na do maja ripa, njëherë ma hipe, njëherë ta hipa. Tash kemi ardhur këtë pikë që njerëzit e kanë humb besimin dhe shifet e interesin, ky thot protestë kombëtare, do ku po shkojmë? Se edhe kjo është shumë e rëndë, që nuk ke opozit, nuk ke një forcë politike, nuk ke një shoqëri civile. Ne s'kemi shoqëri civile ndërgjegjshme. Ore bi dakord, unë s'bi dakord me ty, po paktën bëj debat, se duke bë debat mund krijohet një gjë, kurse këto nuk ka mëna. Nuk ka asnjë njerëz që ti këto fondacionet që këto të gjitha janë hajdutën që gjoja për shoqërinë civile, për këtë morin fondet nga jashtë, I përdorin si denë dhe kaq, kush shoqëria. Një pyetje provokative, shoqëri civile apo shoqëri senile? Më duket senile është më saktë. Po nuk e di që ka Shqipëria shoqëri civile. Shikoj, ne kemi 3 sektor punësimi në Shqipëri. Kemi shtetin, kemi partitë politike, kemi edhe shoqërinë senile, se
Civile, unë nuk e dija ka shoqëri civile. Pse partitë quhen punë? Po, është punë, më. Si tregoj një. Është punë për njerëz që paguhen nga administrata, po është punë në premtim, sepse është një fitim i munguar që ti shkon sakrifikohen dhe bëhesh protestues, morotovist, se mendojnë që një ditë kur të fitoj partia do ta shpërblej, se ti shkon tek partia, troket tu kam dhënë kontribut tu. Sa kontribut? Kam merr 4 molotov. Kam qenë ke kuadrati 7.2. Si ato të luftës nuk i erdhën mas. Po jo pra. Me ato letrat. Duam veshmbathje dhe një cop letër kur të fitojmë ne. Ose ta jepte ai komandanti ka qenë partizan. Tani kanë me kuadrat dhe me numër fishek zjarresh dhe numër molotovësh. E të merr. Kjo është. Dhe shoqëritë edhe jo Arjan, edhe pse vjen kohë se ne si çka konceptin perëndim ti ke jetuar, kam jetuar 35 vjet në Amerikë, po edhe kudo në Europën perëndimore. Këto që dalin me molotov, këto militantët, që dalin kur thonë se kemi 12 vjet pa punë. Po mirë, pse ç'a? Partia kur të vjen pushtet do të fuzin punë? Do të fuzin punë, edhe ndërmarrje private nuk e bën dot se do të rush te kontratë, do të dhëmë më shumë. Don, çfarë koncepti kemi si shoqëri? Po kjo tregon si funksionon politika. Jemi të paaft, që të mendosh, ore un kam 35 vjet në Amerikë, nuk e di fare, s'kam pas punë me shtetin. Po dhe këtu më, po ta kam pas punë me shtetin, kuptimin për punë, ti paguaj taksat, paguaj gjonat. Statistikat janë këto. Sektori shtetëror ka 183.000 punësuar. Nuk janë shumë. Kanë 183, jo ka janë të marrësi shumë për një vend si Shqipëria. Por dëgjoj pak. Janë 183.000 punësuar në administratë publike. Dhe po të fuzësh tu pastaj edhe punësime në institucione që janë kushtetuese. Në institucione lokale mund të bëhen rreth 300-400.000 punësuar në shtet. Ua, shumë. E kupton çfarë është për partitë kjo? E kupton çfarë është për partitë kjo? Jo çfarë është për Shqipërinë, për partitë e marr veshon. Po, mimi ky është thesari për partitë, për Shqipërinë pastaj është gropa. Pastaj vjen te kjo gjë. Por ama ti prap ke në sektorin privat rreth 400-500.000 punësuar. Pra nuk është pak. Atëherë kush është frika që kanë njerëzit? Nuk mendoj që ka frikë. Ato që thënë kanë frikë janë njerëz të tredhur. Se sot frikë, tash i themi drejtën. Si justifikim. E përdorin si justifikim. Pra, konformizmin e tyre, pafsinë e tyre e përdorin si frikë. Edhe unë në retorikën time këtë dua të sjell si koncept. Që njerëzit po të mësohen të kuptojnë që po kërkojë vend nga politika. Praktikisht i ke vënë vetes një hallk të rënd skllavërie, por i e bërë varmihës. Se ne ankohemi që gjërat nuk shkojnë mirë në Shqipëri, por ne harrojmë që këtu shteti ka një fytyrë që e takon qytetarin që në çerdhe. Dhe ka fytyrë më të shumtut mundshme. Nëse ti i përdor vendet e punës për të shpërblyer militant, ti çon një edukatore në çerdhe, dhe po të ndodh kështu, nuk po ta them rastësisht se e kam studiuar këtë gjë, ti çon një edukatore që është militante, që është cop ignorante, cop mishi me dy sy. Dhe fëmia jo 2 vjeç, 3 vjeç, 1 vjeç, 4 vjeç, duhet edukohet nga ignorante militante. Që aty deformohet. Po. Kjo është fytyra e shtetit. Si thot Freudi, 5-6 vjeç që ka formuar karakterin. Mbaroi historia. Edukatorët i ke militante. Mësuesit i ke militante, mësuesit i ke militante, ignorante dhe dhunuese në shumë raste. Absolutisht, absolutisht. Po më thoshte një njerëz që unë e njoh, tha nuk di çfarë të bëj, tha sepse tha vajza ime, tha, ka frikë të shkojë në çerdhe, tha. Dhe kam vënë tha përpara, tha, qante për arsye, tha, nuk dua se më shan filani, zi me filanin. Tani ka frikë. Dridhet, tha, kur i të dojë dhe dua, tha, t'i vë një kamera, më tha, do t'i vë një gjitha, sepse më duket, tha, se mësuesit, edukatorët, e keq trajtojnë, tha. Qoftë edhe dhune verbale ke fëmijë. Edhe dhune verbale ke fëmijë ndikon psikologjikisht. Po, vetëm kjo është mjaftë sa ka. Pse ndodh kjo? Sepse ne kemi mbushur çerdhet, kopshtet, shkollat me militant partie. Po këtu është pjesa e parë. Pjesa e dytë, ku e sheh ti shtetin drejt për drejt qytetar? Tek polici. Nëse në botë polici do të jetë një profesionist i sigurisë, që nuk duhet të konsiderojë ty automatikisht kriminal. Këtu polici vjen, çka ke bë? Letrat. Pra ai të prezumon fajtor, ore edhe gjykatësi. Ke raste ti në Amerikë
që është kapur O.J. Simpson që ti e mban E mend. di shumë mirë. 3 vrasje në shtëpinë e tij. 2. 3 vrasje, se për këtë u bë i famshëm O.J. Simpsoni dhe çfarë ndodhi me O.J. Simpsonin? Deri ditën që u shpall fajtor nga gjykata. Po pse 3 dashnori edhe ajo. Më duket se edhe shërbëtore, nëse çka Ja, kishte. ja. Apo Vetëm këto 2. O, 2, okay, Se kam djega gjithë ka shku gjatë. Po pra shkoi shumë gjatë. Pa. E prezumonin të pafajshëm. Po dhe e mori pafajsinë se su vërtetu që e di dhe di Më që vonë, është i pafajs. u bë fajtor, që e shpallën fajtor në shkallën e parë, pastaj ai vazhdoi gjatë në shkallën në gjykatë të lartë, në Supreme e ka marrë pafajsinë O.J. Simpsoni. Jo, në gjykat, ja, e ka marrë direkt sepse e kam ndjek televizor, po s'ka rëndësi se. Okej, pak e ka marrë sepse nuk arriti të provoj dorezën. Ai avokati, ai por është me ngjyrë konsideruar edhe të gjithë ishin të bindur. Se tash i kemi harruar dhe emrat. Po. Ai kur i than ve dorezën, nuk i hyti doreza se doreza i kishte fut në ujë. Pra, thelbi është ky që derisa merr vendim gjykata, Po. ti i pafajshëm. Imagjino polici nuk ka proces, nuk ka procedurë, të ndalon rrugë, të ndalon diku, edhe vjen dhe të bërtet tolerat sikur, ore, nuk jam kriminali, unë jam qytetari. Polici duhet të trajnohet që të trajtoj ty me kujdes për me të shërbyer ty, Po. Me të kriju siguri. me të kriju siguri. Unë asnjë vend të botës nuk kam parë me të ndalu polici dhe letrat, dokumentat, shpejt. Ato fytyrat e zymta, të mrolura, Jo, sikur vjen në bukën. vim ke ajo që thënë në fillim Arian kjo s'm kishte shku mendja, po është shumë edhe gjithë këto njerëz që krijojnë shtetin shqiptar, si s'mendon për shkollë. S'ka ndashmë. Po s'ka ndashmë se Kështu. kjo Se po të por kishe ky është filluar- thesari i pushtetit të tyre dhe vazhdimësia. Se po të kishin Se do flasim edhe për tani. A e kupton çfarë ku ka vajt Shqipëria sot? Se po ta them, Shqipëria ka shkuar në një pikë që i vetmi kapital që u ka mbetur, mbasi kanë plaçkit çdo gjë, të gjithë bashkë, Majtas, Djathas, PS, PD. Unë them s'ka të majtë. Unë që klubi, po mirë, konvencionalisht si e quajnë veten. Klubi, themi- unë që nga klubi qepa nga plaçkaxhive. hurda. Klubi plaçkaxhive them unë. Klubi plaçkaxhive, PD, PS, PL, PÇK, RKC, RPČ që janë këta me të gjithë ushtritë. Këta tani kanë vetëm një kapital, kohën. E di si e fitojnë kohën tani këta? Këta e fitojnë kohën vetëm duke shumëzuar, duke deintelektualizuar ambientin politik dhe klimën dhe duke shumëzuar kokboshët, trushplarët dhe shpirtsofunit. Këtë bëjnë ata. Dhe kjo arrihet me këtë, me shkollë, me edukator, me policin. Tjetër, kë vë shteti, po të vësh policët ti militant partie që ti jesh problem. E me nga katundja, dhe ku të çoj vllai ty po të bëj policë sot ai. Na ka sjell 10 vote ky katuni vetë, e merre bën policë. Vjen ai është mësuar që kur shkon në mal që çon delet, ai she projin, she gjarbrin, she në përgën, të vitesh ai të të vendos rregullin mes qytetit ty. Po ajo që tash pak e parë. Po ai nuk e di ç'është makina. Ndërrimi i administratës sa herë rro partia. Po këtë bëjnë pra, edhe e mbushin me militant. Jo, po bjen shkatërim të administratës dhe mos kompetencë Po, të njerëzve që punojnë sepse Patjetër. për të ndërtuar një karrierë, unë nuk e di, po ndodhet tash me Trumpin në Amerikë, e di desh çkarkoi ministri i jashtme të vojtës, nuk e lejon. Se la gjykata e lartë. Nuk e la gjykata e lartë deri këtu thotë ke kufinin ti. Nuk mund shkatërrosh ti gjithë administratën ne deri ke roja derës në rrym. Po pra ku jemi ne? Pra jemi kjo polici, edukatori, inspektori. Pastaj tjetër ku shkon ti? Është në punësi. Por ti shkon në punës bashkie, drejtorie, ujësjellci, keshi, dhe ai cilët sikur është padroni më. Ai se kupton që aty është me të shërbë. Shet sa fytyra të vrejtura. Sa fytyra sikur ti u ke vrar nënën, babën, u ke $10 milion borxh dhe duhet punosh gjithë jetën si skllav me la borxhet me ta. Ndërkohë që shteti duhet me të shërbë. Spitali. Po lëre pastaj spitali, mjekët. Mos fol sepse unë ndoshta mendoj një nga dyshimet që kam unë është një nga arsyet pse unë u shpalla i dënuar me harres dhe i dënuar me mohim është betejë që unë bëra kundër mafjes farmaceutike në 2015. Dhe është mafia. Edhe ata janë mafia më e rrezikshme sot, jo vetëm në Shqipëri, po globalisht. Globalisht. Normalisht dhe. E di shumë informacion dhe në Amerikë është lobbying shumë. Ata janë më të rrezikshëm se renditet në departamentin e drejtësisë edhe në website-in e FBI-s, mafia farmaceutike renditet mbi mafjen e armëve dhe mbi mafjen e drogës. Sepse ata akumulojnë më shumë para ligjërisht se sa mund të akumulojnë këta ilegalisht. Dhe e dyta, kjo është problem shumë i madh sot, edhe në Amerikë, farmaceutika jo vetëm që
akumulon para, po për vërtet jep njerëzish Po. me atë që t'jep doktorët, se tash është bota shumë e thjeshtë. Për ai që do me kuptu. Doktorët ti shko për një gjë dhe të rekomandojnë ilaçe mas ilaç, sepse pagesave që marrin nga mafja farmaceutike. Se morin bonuse nga sa më shumë t'japi ai ty ilaçe, aq më shumë. Ti do shes ilaçet atij që t'jep. Po. Ka që është më shumë dhe unë personalisht vetëm kur kam ndaj gjë nuk pi asnjë lloj ilaçi. Ilaçet i Këtu jo herë. Po ta them unë prap, shikoj unë kam nga 2015 unë nuk kam hesht ndonjëherë, por ata më heshtën në media. Po unë kam thënë vërtetën. Jo më dha, hajde këtu thuj çfarë sfidoj ja të sfidoj. Ky celulari, çdo celular që është smart, ka një program që ti mund ta downloadosh që është barkodi. Dhe unë prap të sfidoj, bëj provë. Downloadoje programin dhe hyj në një farmaci. Kërko barkodin. Në momentin që dalin pa barkod ilaçet, do të thotë që janë falsifikuara, të skaduara, të manipuluara. Nuk janë fare origjinale. Jo vetëm ilaçet, tu është problem dhe me ushqimet. Edhe me do dalim dhe ajo është merrni më i madh. A e diti që 83% e 83 që është përmas shumë e madhe e ilaçeve që tregtohen në Shqipëri janë tilla pa barkod? Unë kam bërë këtë sfidë tek Blendi Fevziu dhe pastaj mbasi kam bërë këtë sfidë dola armik i popullit, dola Voldemorti, emri atij që të gjithë e dim, por nuk e përmendin kurrë. E kupton? U bë Voldemorti, mos e përmendni Galdinin. Galdini është i ndaluar, është i mohuar. Galdin me që më dole ke media prap. Ku shoh mendimi juaj për median sot? Roli i medias? Unë do të them një gjë që e kam menduar gjatë. Vendet ku zhvillohet ekonomia, dhe këtë po ta them si pedagog ekonomist tani, kanë një sektor, ose kanë 1, 2 ose 3 sektor prioritar. Që thonë që okay, Shqipëria do thosh ti ka sektorin më zhvilluar turizmin për shembull. Bujqësinë. Agrikulturën, ku diun çfarë. A e diti që Shqipëria ka sektorin më të zhvilluar median? Si më zhvilluar? Teknologjinë më të lartë. Po. Jo në Ballkan. Por krahasuar me Greqinë, me Romaninë, me Amerikën, e ka Shqipëria. Sa në luksi i televizioneve shqiptare nuk dinë kërkun. Vetëm në Itali edhe në Francë mund të gjesh televizione, edhe në Britani. Dhe nuk e kanë përpara, po e kanë, se ti di në Amerikë jam shumë praktik, ato marrin çaj nevojitet. Eksakt. Çfarë tregon kjo? Shiko, Bruno Vespa ka një pag të deklaruar në një treg që ka 90 milion banor, ka një pag deklaruar që shkon diku ke 120.000, 140.000 euro në muaj. Në muaj. Ti ke gazetarë në Shqipëri, shumicën e gazetarëve të mëdhenj në Shqipëri, që marrin nga 37.000, 20.000, 18.000, 20.000, në një treg me 2.8 milion banor. As nuk e ke 2.8. Po e marrim kështu sipas Instatit. Se e dim që 2.2 janë, e vërtetë. 2.8, po që i ndjek në televizion se çfarë. Po bëhem or tregun edhe 10. Po sikur nuk ka balancë. Çdo më thën kjo që një njeri që nga në gjendje të prodhoj mira, unë di njerëz biseda për gazetar, të cilët kur shkojnë nuk e nisin bisedën pa 5.000 euro e sipër. E kam një. Ti zure një emër që parangoj të një analisti që pretendon që ke bë debat të Fatos Lubonjës. Ai pretendon që është mendim i lirë, po unë të sfidoj, ma gjej njëri në Amerikë ti që merr 8.000 euro në muaj edhe është zë i lirë. Ore po pagove 8.000 euro, nuk je zë i lirë. Je në shërbim. Nuk ka njëri që të paguën për me... Unë kam bërë këtë pyetjen tjetër, si mund të jesh zë i lirë, dhe të paguash si zog i shtrenjtë. Që jo. Po e lem pagesën, se nuk ja di pagesën. Por si mund të flasësh i kanë deklaruar për denaturalizimin, për prishjen e urbanistike, për këtë, kur pronari i televizionit tënd është ky që bën këto. Po sepse kjo është loja. Dhe ti nuk, dhe kur ndodh që pronarit tënd ti prishet diçka, ti del në mbrojtje. Po kjo është loja. Ku është morali jot? Se janë zojsh që paguhen shtrenjtë. A kupto? Dhe pretendojnë se flasin lirë. Po pra, dhe Arjan, kjo është gjoja më e tmerrshme dhe këtu desha dalë që media që bën moral gjithë ditën është i moraliteti më i madh sepse është e komprometuar me politikën dhe e kupton se të thash që sektori më politika e ka përdorur për trafiking influencash dhe ajo që thatë ju shifin gjithë pronarët e mediave. Oligarkë. Janë ndërtues,
janë me tendera që marrin. Vazhdon me PPP, koncesione, leje ndërtimi. Nga ti kapin gjithë. Po gjithë. Nuk ke asnjë. Nuk ke asnjë jashtë. Edhe kjo është shumë e rëndë, dhe shoqëri që nuk reagon. Shiko, por shoqëria është rëndësishme ngopur, pra, sepse shoqëria e merr ushtrinë në kjo. Pastaj mos thym, kjo media çfarë ku i ka emisionet e kulturës, ku i ka emisionet sociale, psikologjisë. Hajde duhet me edukat mo. Në Amerikë, ore shiko, unë në Amerikë shoh nga Good Morning America në mëngjes e deri në darkë, shoh njerëz që përpiqen të flasin për patriotizmin. Për vlerat civike, për vlerat demokratike. Tu s'ka fare më. Ti ju thatë përpara ne jemi mercenar. E di pse jemi mercenar? Filloi gjithçka nga shkolla ajo që thatë ju. Po, patjetër. Shkollimin, se edhe në Veronja nacionalist ishte po nacional komunist. Se nacional e përdori as komunist, nuk e di, a ka qenë komunizëm kene. Problemi është folklorizëm për ca gjona që të themi drejt. I që anën ideologjike, por aman, shkollat e shkencave eksakte këti i zhvilloje këtu. Njerëzit nuk që marrëshin inxhinjeri, ti sot po të bi në rrugët si hasra edhe ura e Bushtricës që është 50 metra e lartë, nuk ka që du 1 centimetër, që është bo me kështu me karroca dore e hudh betone. Pra, për këto gjona, pse i shkatarrumne? Ku e keti institutin e farogjereve, ku e keti institutin e geologjisë, ku e keti institutet s'kanë qenë institutet e projektimit, ti ke ndërtu Tiranën, s'ke institut projektimi, akoma je me planin urbanistik të Adil Qashanit, të 88-ën. Shiko, ku kam bërë temën e doktoraturës, unë zgjodha të bëja antropologjinë e shtetit. Pse? Sepse unë kisha formim si ekonomist, dhe doja të jepja vetes edhe një lloj kuptimi të thellë çfarë është shteti. Sepse ekonomia të ndihmon të kuptosh si funksionon si përmarrje, iniciativa e individit dhe si funksionon shteti në kuptimin financiar. Por shteti si strukturë dhe si e kuptojnë qytetarët shtetin dhe shtetarët qytetarin dhe detyrën e tyre, këto ishin për mua një, po themi, dëshirë e madhe për me i zbulu. Edhe ndërkohë që lexoja autor, të gjithë flisnin për këtë gjë që në modelet se si ndryshoi lindja ish komuniste, pjesa më e madhe e vendeve mund të kenë bërë gabime trashanike apo të sponsorizuara nga FMN-ja, nga struktura ndërkombëtare për me grabit pasurinë kombëtare tek privatizimi. Por në asnjë moment nuk ka patur në asnjë vend shkatërrim të pronës publike dhe private. Po atëherë ishte publike, pra. Të shkruan pronës publike në kohën e transformimit, në asnjë vend nuk ka patur, por ka patur vetëm investim për transformim, për modernizim. Ne kishim atë ekonomi që kishim, ne kishim atë natyrë ekonomie që kishim, neve na duhej që ta të mbronim territorin, të mbronim kapitalet që kishim, sepse ajo është ekonomia e kombit, nuk është ekonomia e partisë. Ne u turrëm, diçka lëvizi edhe u turrën barbarët. Barbar. Dhe akoma kanë mendsi barbare, duam të shkatërrojmë këtu, do shkatërrojmë. Lëre, çdo gjë që është sot, kujtesë e keqe apo e mirë, është pronë publike e shqiptar, është pronë e ekonomisë tonë kombëtare. Dhe ne duhet të jemi të kujdesshëm kur flasim për shkatërim, për rënim. Ti bëj ligje, ti bëj muzeume, po ke qenë, jo pak, më ke qenë 15 vjetë në pushteti. Zog Korenti që flet tani të shkatrojmë këtë, të shkatrojmë që bëjnë si moralistë më dhenjë këta. E djegën vile Enver Hoxhës, e parë nuk është Enver Hoxhës, se si kishte me dhe. Ore le t'ishte, shiko, si kur aty t'ishte Enver Hoxha, varri Enver Hoxhës ishte aty të ka vila. Mbas 36 vitesh mos të shesin dëngla kota ta. Po edhe kush, këta që i pushin komët kur hyshin ke shtëpia. Po jo më po ishte Eritan Cega dhe Sali Berisha më që i ndaluan. Sot nuk ka asnjë vlerë ajo për ta djeg. Ti ke qenë në Gjermani, në Nuremberg ti ke shtëpinë e Hitlerit. Po tjetër më, por ata po të donin, po të ishte puna efektive, nëse do të flasim për radikalizëm, efektive ishte ajo që ndodhi në 92-shin. Pa. Në 91-shin. Në 91-shin
u nis populli dhe do kapte edhe antarët e byros politike, edhe në xhmie. Nuk e di më unë sa e nisën se si u bë. Jo, i ndalojnë Eritani me Saliun. Tash po të ishin burra, ata do ta bënin atëherë. Pa ta detyrë. Sa aty ishte zjarri i nxehtë. Atë detyrë kishin. Po Kjo e di kush është temë që do diskutojmë prapë Po e di kush fatkeqësia Kjo periudhë është shumë interesante sepse unë mendoj, nuk e di, andajmë një mendim, që ne historikisht, jo vetëm periudha 90-s, po që frymërimit që thotë shteti shqiptar, ne nuk kemi një raport të drejtë me të vërtetën. Ne gjithmonë e kemi manipuluar dhe falsifikuar historinë. Ajo që thash në fillim për librin, pra, që s'ka, e kanë deintelektualizuar, devërtetëzuar. Dhe unë them, për se do të jap librin, unë them, i them këtyre, ore prit vdesim ne se jemi gjallë, jemi bashkohës. Që të gënjeni vazhdojnë të rrenë, po pra po. Kupto?